أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكتاب كتاب الله وخير هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله اتقوا الله حيثما كنتم تندروا ولا فلندرم الله عز وجل باچا بكيمي الله چوب محمد عليه الصلاة والسلام familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilën ndjekin durmat e tyre derisa të ekziston kjo botë. Falenderojmë Allahun Dhul Xhelal i cili na bën të mundur të gjendemi në këtë vend, në këtë shtëpi për ta kujtuar njëri tjetrin me fjalët e Zotit Xhella Xhelaluhu. Ajo që do të flasim me lejen e Allahut Dhul Xhelal është adhurimi i selefit, adhurimi i të parëve tanë, e në krye mbi të gjithë ishte i dërguari Allahu Dhul Xhelal. Për atë njeriu kur lexon për të parët tonë, do të sheh se çfarë dallimi i madh është, se a thua vallë a kanë punuar ata për dunjë apo vetëm janë falur dhe kanë bërë ibadet. Ku sot njeriu është shumë i angazhuar me punët e dunjës, ndoshta ajo që ka më pak vlerë është ibadeti, se e kryen vetëm se për ta kryer obligimin e Allahut Dhul Xhelal. Për ta kryer një obligim, vjen ditën e xumë, ndoshta shumë pak merr nga ajo që kanë marrë të parët tonë. Shikoni se si e kanë adhuruar të parët tonë Allahun Dhul Xhelal, si kanë punuar, si kanë praktikuar ajetet, fjalët e Allahut Dhul Xhelal. Ishte një shok i pejgamberit alayhi salatu selam, pasi që dita e xumë më herët nuk ishte në këtë formë, po u falte namazi, pastaj u mbante hutbja ditën e xumë. Mire po një karavan kur erdhi nga Shami dhe kaloi afër xhamisë pejgamberit alayhi salatu selam, sahabët disa u larguan nga xhamia dhe dolën të bënë shitblerje, menduan se u kri, e falën namazin dhe hutbja me pejgamberin me disa shokë të vet. Pastaj pejgamberi alayhi salatu selam e bëri që në fillim të mbahet hutbja ditën e xumë, pastaj të falet namazi xumës. Shikoni se si kanë kuptuar ajetet e Allahut Dhul Xhelal sahabët. Allahu në këtë surë, në surët e Al-Jumu'a thot: "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." Allahu thot: "O ju njerëz, ditën e xumë kur të krijet namazi, krijet dita e xumë, atëherë thot dilni punoni, kërkoni nga mirësitë e Allahut Dhul Xhelal. Dilni me këtë qëllim që Zoti Xhella Xhelaluhu në këtë ditë t'ju begaton. Lepni prej të mirave të Zotit Xhella Xhelaluhu." Kështu Allahu Dhul Xhelal i ka porositë të parët tonë dhe na porosit neve derisa të ekziston kjo tokë. Dhe për atë sahabët e kanë kuptuar që njeriu duhet të falet dhe duhet të punon. Pasi të falet, duhet të lip prej të mirave që Allahu Dhul Xhelal i ka përgatitur për muslimanët. Allahu thot: "Përmendeni Allahun shumë nëse doni të jeni të shpëtuar." Për atë ishte një shok i pejgamberit i cili kishte emrin Irak bin Malik. Pasi që e falte namazin e xumës, u ndalte te dera, kur dilte prej xhamisë dhe thonte: "Allahumma inni ajabtu da'wataka." O Zot, unë ju përgjigja thot thirrjes tënde. Ju përgjigja muezinit.
erdhe në xhami për ta falë namazin e xhamas. Wa sallaitu faridatak, dhe fala farzin që më ke bërë obligim ditën e xhama. Dhe shikoni se si është ndalë të dera dhe ka kërkuar prej Zotit xhel xhelaluhu, Allahumma rzuqni min fadlik, o Zot, më furnizo prej mirësive tua. Ditën e xhama është falë dhe është ndalë të dera, këtë luçi ka bë. Dhe thotë ente khairur raziqin, dhe ti je furnizuesi më i fortë, furnizuesi më i mirë që mund të ekziston është Allahu dhul xhelal. Sado që të jap, sado që të lip njeriu, nuk harxhohet depoja e Allahut dhul xhelal. Ku depoja të dunjos, nëse njeriu vetëm merr dhe nuk mbushet ajo depo me diçka, ajo do të harxhohet shumë shpejt. Depoja e Allahut, magazini i Zotit nuk shterret asnjëherë. Lip sa të duash, se Zoti xhel xhelaluhu jap shumë, edhe mbetet depoja plotë e Allahut dhul xhelal. Kështu është ndal ky sahabi ditën e xhamo. E kush prej neve sot del dhe e bën këtë lutje? Për atë lut në Zotin xhel xhelal pasi që ta falën namazin e xhamos, që Zoti xhel xhelaluhu t'ju jap të mira, t'ju jap bereqet, ashtu siç kanë kërkuar sahabët. Për atë njeriu habitet se si kanë bërë aq shumë ibadet, si e kanë adhuruar Zotin xhel xhelaluhu aq shumë, a thua kanë punuar, edhe ata kanë punuar. Sa që në fillim nuk ishte në këtë formë Ramazani siç është sot. Ishte njëri i cili flinte para akşamit dhe nuk ishte të drejtë të hanë dhe të pinë deri të nesërmen. Dhe pejgamberi alayhi salatu selam e shëhet një shok të vet në Ramazan dhe i thotë çka puna me ti. Thotë ja Rasulullah, kam punuar tan ditën dhe jam marrë në mbrëmje thotë në shtëpinë time. Grua ime thotë duke bërë ushqimin për iftar thotë më ka kapluar gjumi. Dhe kur jam zgjuar thot pas namazit dhe nuk kam pas të drejtë të hajnë dhe të pinë. Ka agjeruar, ka vazhduar agjerimin deri të nesërmit në ditën e tjetër. Do thot i ka bë 2 ditë pa ngrënë dhe pa pi. E sheh pejgamberi alayhi salatu selam këtë njeri, këtë gjallë të ri, i lodhur, i raskapitur dhe pyet pejgamberin se çka është gjendja jote. Thot ja Rasulullah, thot kam agjeruar, kam punuar. Erdha në shtëpi dhe më zuri gjumi. Pse ka zonë gjumi, a thua? Ka zonë prej lodhjes së madhe. Dhe nuk janë dalë duke bërë ibadet Allahu dhul xhelal. Sot njeriu raskapitet për punë të dunjos, kur vjen namazi vetëm se e bën formalisht, sa për ta krijuar ibadetin. Për atë njeriu ditën e xhumos sa vlerë po merr, sa sevape. Edhe për atë duhet me pas kujdes njeriu, që ditën e xhumos të ketë kujdes në këtë ditë xhumoje, se ndoshta ndonjëri vjen në këtë ditë të bën ibadet. Mjafton në xhumo, mjafton duke qenë prezant në xhami, kur të hip hoxha imami në hutbe, vetëm ti bash me sinjal, shoku që e ki afër teje, vetëm ti thuash hesht, sevapët e tua krijen, nuk i asnjë sevap. Obligimin ndaj Allahut dhul xhelal do ta krish. Mirë pa i cili flet. Momenti kur hip hoxha në hutbe dhe flet me shokun e vet, nuk ka asnjë shpërblim tek Allahu dhul xhelal. Edhe pse namazi i tij mbetet i plot. Për atë keni kujdes, shfrytëzoni këtë ditë me ibadet. Ai i cili vjen i parë mos të ulet i fundit. Të ulet në saf të parë dhe të vjen sa më herët. Se ndalet një melek te dera e xhamis dhe i shkruan se kush po vjen i parë. Derisa kur të hip imami në hutbe, atëherë ndalet ky melek. Ka thonë dietarët, a e ka vetëm këtë punë që ti shënon se kush po vjen në xhami i parë, apo ka edhe punë të tjera? Kan thonë ka edhe punë të tjera, mirë po prej punëve që e bën, ndalet te dera e xhamis dhe i shënon se kush po vjen i parë. Por atë në termin njeriu në punë të dunjos shkon i parë, se po hik termini dhe ndoshta nuk i jap rast edhe një herë të shkon në mjek apo dikun tjetër. Terminin që e ke me Allahun dhul xhelal po ja nash kalon, po e neglizhon. Vjen i fundit. Sahabët janë dalluar me ibadet, kanë shku herët ditën e xhumos. Ka pat bereqet dhe ka ende dita e xhumos të mira për atë i cili vjen i pari, mos u uli i fundit, eja në safin e parë. Se kështu janë rëndis sahabët, ai i cili ka ardhi pari ashtu ul në safin e parë, që të mbushin safat me rënd dhe të përmendet Zoti xhel xhelaluhu sa më shumë në këtë ditë. Dhe ditëve të tjera, për atë Allahu dhul xhelal i ka lavdruar të parët, të cilët kanë bërë ibadet dhe kanë kërkuar riskun halal, të hajnë me durë të veta dhe të pinë prej duarve të tyre. Për atë Allahu dhul xhelal në Kur'an thot: "Rijalun la tulhihim tijaratun", njerëz të cilët shit blerja nuk i largon nga të përmendurit e Allahut dhul xhelal. Sot njeriu habitet
me dunjo dhe shumë pak e përmend Allahun dhu xhelal. Secili prej neve ta bën një test në mbrëmje se sa e ka përmend Zotin xhelal xhelalu në këtë ditë xhumoje. Sa ka dërguar salavatën mbi pejgamberin alayhi salatu selam, njeriu sa shumë flet. Shumë flet, shumë pak punë bën. Për atë e bën e kundërta me tek ne dhe te sahabët. Ka qenë e kundërta në atë kohë se kanë bërë shumë vepra, shumë ibadet, a shumë pak kanë fol. Sot ne shumë folim, a shumë pak ibadet njeriu bën. Për atë vetëm sot prej mëngjesit deri në këtë moment kujtohu pak, sillë lentën mbrapa se sa ka përmend Allahu xhelal. Sa herë ke dërgu salavate mbi pejgamberin alayhi salatu selam, që Allahu të dërgon mbi ty salavat. Një herë të dërgosh salavate mbi pejgamberin alayhi salatu selam, thot pejgamberi salatu selam, men salla alaiha wahidatan sallallahu bi ashra. Kush dërgon thot një herë salavate mbi mua, shikoni se sa mëshira e Zotit xhelal xhelalu e madhe. Allahu thot dërgon 10 herë salavate mbi atë person. Ti një, Allahu 10 jap. Për atë dërgoni salavate në këtë ditë xhumoj, në këtë ditë të mirë, se vjen edhe shkon. Kush prej neve do të jetë i gatshëm që të arrijë xhumon tjetër? Kto ishin ata të cilët me vite të tëra janë fal dhe nuk i ka hik tekbiri fillestar. Jo namazin me xhamot, se njëri mund të arrijë namazin me xhamot në rekatin e fundit, në rukun e fundit, dhe thotë kam arrit namazin me xhamot, është e vërtet. Mirë, po se vapi më i madh është në tekbiri fillestar. Shikoni se tregon një prej të parëve tonë, thotë se 40 vite asnjëherë nuk janë fal prapa shpindës ndonjë namazliut. Përpos shpindës së imamit. 40 vite as fal pas imamit. Dhe ka zonë tekbirin fillestar namazin me xhamot. Për atë njeriu duhet të lexon, të shikon të parët tonë dhe ta sheh se ku jemi ne dhe ku kanë qenë ata. Të bën një dallim ndërmjet ibadetit ton dhe ibadetin që e kanë bërë selefët të parët ton. Dallimi i madh është. Shikoni se Enes ibn Maliku tregon se kanë ardhur disa burra te pejgamberi alayhi salatu selam dhe pejgamberi nuk ka qenë prezant. Dhe i kanë pyetur gratë e pejgamberit alayhi salatu selam se çka bënte, çka vepronte, çka punonte pejgamberi alayhi salatu selam në shtëpinë e tij. Dhe i treguan gratë e pejgamberit se çfarë punë bën pejgamberi alayhi salatu selam, sa ka bëj ibadet, sa ka punuar duke ndihmuar gravet e veta, sa ka punuar duke i bërë tërbije sahabët, duke i këshilluar rinin. E sa luft ka bërë pejgamberi alayhi salatu selam, sa xhirim ka bërë, sa namaz natë ka bërë. Dhe kur e ndëgjojnë këta njerëz se çfarë punë ka bërë pejgamberi alayhi salatu selam, në një çfarë mënyre e kanë di në vetveten e tyre secili prej atyre që ka qenë prezant dhe i kanë dëgjuar ajo që është përgjigj gruaja e pejgamberit alayhi salatu selam, vallahi thon punët tona janë shumë të vogla. Dhe kanë bënë një krahasim se pejgamberit gjitha ju kanë fal gjunohet dhe gjitha punë, gjitha ibadet e bën. Dhe njëri prej tyre tha kur e ndëgjoi se çfarë punë bën pejgamberi alayhi salatu selam, tha unë do të agjëroj gjithë jetën time dhe asnjëherë nuk do të aprish agjërimin. Tjetri tha, unë do të fali namaz natë dhe asnjëherë nuk do të alon namazin e natës, nuk do të flej, vetëm namaz do të bëj. Dhe tjetri tha, unë do të largohem, do të izolohem nga gratë, nuk do të martohem. 3 punë që kur i ndëgjoi pejgamberi pasi është kthyer në shtëpinë e vet, tha unë jam ai i cili martohem me gra, unë jam ai i cili fali namaz dhe fli, bëj xhum, dhe unë jam ai i cili agjeroj dhe e prishi agjerimin. Tha, femen raghabe an sunneti felejse minni, ai cili largohet nga sunneti im, nuk është thot prej meja, është për qëllim, nuk ka iman të plot. Shikoni se si e kanë di këta njerëz në zemrën e tyre, në shpirtin e tyre, se çfarë punë janë duke bërë, çfarë ka bërë pejgamberi alayhi salatu selam. Është e vërtetë se njeriu nuk mund të arrijë pejgamberin alayhi salatu selam. Mirë, po duhet të shkon pas gjurmëve të tjera. Se ibadetin që e bën njeriu sot në këtë ditë, na vetëm se e krimë obligimin, karshi Allahu që e kemi. Mirë, po shumë pak vullnetarisht njeriu bën diçka tjetër, atë që e don Allahu dhe xhelal pas farzave është puna vullnetare. Namazi natës që njeriu më spaku di rekat i fal. Në Medinë rrugët janë dëgjuar duke lexuar Kur'an njerëzit natën, duke e fal namaz natë. Kështu ka qenë
jeta e sahabeve në Medinën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Për atë lutni Allahu do xhelal në këtë dy xhumojt na bë për atyre që punojnë për dunjë, mirë po të punojmë edhe për ahiret, se këto punë që kemi më bën në këtë botë kanë më na bën drejt në varr dhe drejt kur të dalë para Zotit xhelal xhelaluhu. Wa aqulu qawli hadha fa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tregon Hudhaifja, një shok I pejgamberit alayhi salatu wasalam, se një natë prej natëve ishte duke u falur pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe thot e pash duke u falë dhe ju bashkangjita thot në namaz Muhammedit alayhi salatu wasalam, dhe filloi ta lexon suratul Baqara, pasi që ka lexuar suratul Fatiha, filloi ta lexon suratul Baqara pasi që është surja më e gjatë në Kur'an, I lexoi thot 100 ajete, mendova se do të ndalet kur do t'i krin 100 ajetet e para të kësaj sure. Filloi thot pejgamberi alayhi salatu selam të vazhdon në këtë sure, atëherë thot mendova se do të ndalet edhe 100 ajete tjera, kur do t'i lexon do t'i bën 200 ajete. Dhe në atë moment do të ndalet pejgamberi alayhi salatu selam. Thot arriti te 200 ajet dhe nuk u ndal. E ka përfunduar suratul Baqara me 286 ajete pejgamberi alayhi salatu selam, dhe thot përshkruan këtë namaz Hudhaifa bin Yaman, thot kur shkonte në ruku, thot ndoshta rrinte sa rrinte në këmbë. Kur shkonte në sejdë, ashtu thot. Kështu ka vepruar pejgamberi alayhi salatu selam në namaz kur është drejtuar tek Allahu dhul xhelal. Dhe kështu janë dalluar pas pejgamberit njerëz që kanë bërë ibadet, sahabët shkuan pas vijes, pas asaj që I mësoi pejgamberi alayhi salatu selam, se ai që Allahu dhul xhelal na ka prunë në këtë botë është që të adhurojmë Zotin xhela xhelaluhu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unë thot Allahu dhul xhelal, e xhinët dhe njerëzit nuk I krijova për diçka tjetër, përpos se të adhurojnë Allahun dhul xhelal. Dhe kjo është qëllimi final që na ka pruar Zoti xhela xhelaluhu në këtë botë, që njeriu të adhuron Allahun dhul xhelal. Lutni Zotin xhela xhelal në këtë ditë xumoj që të na bën prej atyre që njeriu të mundohet ashtu siç ka dëshirë të ketë në këtë botë, konta e tij të jetë plot. Let mendon se një ditë prej dite do t'i duhet një konto e cila është për botën tjetër, që të punon njeriu punë të mira dhe t'i shkojnë punë të mira në konton e botës tjetër. T'i shkojnë atje, se ajo do t'i vinë edhe më shumë se në këtë botë. Këtë botë do shte nëse nuk punon, do të angazhohet dikush, në familjar do të ndihmon. Do të ndihmon do shte edhe shteti. E kur del para Allahu dhul xhelal njeriu nuk I ndihmon askush. Do të ndihmon puna jote që ke bën këtë botë. Do të ndihmon namazi jot. Do të ndihmon në varr zeqati jot. Ka më ndal me lekët të cilët kanë me dënu njeriu, do t'i thotë jo. Del në anën tjetër, do t'i thotë agjërimi jo. Del në anën tjetër zeqati thotë jo. Del nga koka, thon punë të mira jo. Nuk e lën në varr punë të mira, njeriu të dënohet. Për atë lut në Zotin xhel xhelal që na bën prej atyre që bëjnë punë të mira dhe bëjnë ibadet. Spaku të lexojmë biografinë të parëve tonë, të merr njeriu një mësim, edhe pse nuk mundet ndoshta të arrijnë atë që e kanë arrit ata, mirë po të shkon pas vijes, pas rrugës së tyre atë që e ka mësuar pejgamberi alayhi salatu selam, dhe u ka mësuar sahabëve që së paku njeriu të ngritet ndonjëherë natën dhe të falë 2 rekat namaz, se atëherë Allahu dhul xhelal do t'i shpërblen këta njerëz të cilët ngriten natën dhe lodhen. Zoti xhela xhelalu thotë se melekët kanë më shku në xhenet dhe kanë më dhënë njerëzve selam dhe kanë më thënë shpëtuat, kjo është shpërblimi juaj që keni bën në dunjë. Kanë thonë dietarët Islam, është shpërblim për ata njerëz të cilët falen namaznate dhe Zoti xhela xhelalu do t'i
shpërblen me xhennet. Për atë namazin natës është shkak që njeriu të futet në xhennet. Allah na bëhet për atyre që falmin nga pak namaznate dhe bëjmë punë të mira që të na shpëtojnë ditën kur të dalë para Zotit xhalla xhelaluhu. Wa yaqulu Allahu tebaraka wa taala fi Qur'anil Hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين من بعده أبي بكر وعمر وعثمان وعلي إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون كما صلى